Për herë të parë, grupi punues për vizat i Këshillit të Bashkimit Evropian ka diskutuar dje në Bruxelles me dyert të mbyllura për liberalizimin e vizave për Kosovën. Presidenca Çeke e Këshillit Evropian ka thënë se është e domosdoshme që të qartëson edhe disa çështje për të quar përpara liberalizimin e vizave për Kosovën, megjithatë nuk e ka specifikuar se për çfarë çështjesh bëhet fjalë. Nëpërmjet një deklarate të publikuar pas debatit të mbajtur nga grupi punues për vizat në këtë Këshill, presidenca Çeke ka thënë se duhet të vazhdojnë diskutimi. Ndërkaq jo zyrtarisht, u tha se Franca ka propozuar që ky proces të lidhet me funksionalizimin e sistemit për siguri në Evropë ETIAS. Por korrespondenti i RTK-s në Bruxelles, Gjeraçina Tuhina, ka thënë se asnjë shtet nuk është shprehur kundër liberalizimit, por që Franca ka bërë disa komente të cilat duhet të presim, a do t'i dorëzojë me shkrim deri më 21 tetor. E derisa në Bashkimin Evropian ende nuk ka një datë për liberalizimin e vizave, në Kosovë për 10 vjet me radhë janë dhënë afate të ndryshme se kur do të hiqen barierat e lëvizjes, por teksa parashikimet nuk dolën në vitet e fundit nga klasa politike, nuk u përmendën më afate. Por me gjithatë, pritjet që ky proces të përmbyllet së shpejti vazhdojnë. Në verën e këti viti, janë bërë 10 vjetë prej kur Kosova mori u dhe rëfyesin nga Bashkimi Evropian për plotësimin e kritereve për liberalizimin e vizave. Prej atëherë, 10 kritere të vendosura nga BE ishin pjesë e punës e institucioneve në mënyrë që të merrej sinjali për liberalizim. Vit pas viti, vlerësoj përmbushja këtyre kritereve e cila në gjuhën diplomatike të zyrtarve evropian, shpesh konsideroj si progresi arritur në disa pika, por që vazhdimisht kërkohej më shumë luft, sidomos në fushën e sundimit të rendit e të ligjit. Derisa zyrtarët evropian herë flisnin për kritere teknike e herë për munges të një konsenzusi politik dhe prani të skepticizmit tek disa vende, për vitet të tëra nga politika në vend thuhej se procesi ishte në muajt, javët e madje dhe orët e fundit. Fal punës që është bërë nga të gjitha institucionet, nga qeveria, nga parlamenti, nga komunat sidomos, unë pres që rekomandimi i Komisionit Evropian të jetë pozitiv. Kosova po ecë në kilometrin e fundit të këtij procesi dhe përmbushja e rekomandimeve dhe kritereve është në fund. Procesi për liberalizimin e vizave për Kosovën tarime nuk është duke i numruar ditët dhe javët, por mund të themi se duke i numruar orët. Shumë shpejt, në qytetarët tanë të Republikës Kosovës si mas shumë të e meritojnë, do të kemi nga vendet partnere të Bashkimit Evropian drejtën që qytetarët tanë të lëvizin lirëshëm pra liberalizimin e vizave. Së shpejtë ne do të marim një lajmë pozitiv nga institucionet e Bashkimit Evropian, saj për këtë drejtës qytetarëve tanë që të lëvizin në vendet e Bashkimit Evropian. Lajmin për liberalizim mund të amarin që është i javë, që është i lajmin, pashtaj hyrja në fuqi e lajmin zakonisht një ka 2-3 muaj. Zbatimin e qeverisit të mirë, besoj që kjo është një proces dhe një qasje që duhet të respektohet nga institucionet e bëjes që qytetarët e Kosovës sa më parë, si kur gjithë qytetarët e rajonit e lëvizin lirëshëm. Jam optimiste e kujdeshme, sepse e dim që nga njëherë byrokratët brenda shteteve antare mund të gjejnë rrugë për të blokuar procese, mirë po unë e shoh vullnetin politik tani tek liderët e BE-s që mos të blokohet një gjë e tillë. Unë mendoj fort që nëse veç do të përfshihet në agjendë edhe do të hedhet në diskutim, marr mend që do ta marrë mbështetjen edhe do të ndodhë liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës. Ka skepticizma të ndonjë ministri të brendshëm të ndonjë vendi antar me cilën po merremi. Por sërish nuk është një gjë për të cilën vendimi merret në Prishtinë. Me gjithatë, pritet të shihet nëse viti 2023 do të jetë fundi i izolimit të qytetarve të Kosovës, të cilët janë të vetmit në rajon që nuk mund të udhëtojnë lirëshëm. E derisa në Bruxelles diskutoi për liberalizimin e vizave nga Kryeqendra Evropiane e Diplomacisë në Prishtinë, erdhi përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Ai ka zhvilluar takim me kryeministrin Albin Kurti, ku bëhet ditur se u diskutua për rrugën drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, temës të energjisë dhe të targave. Ndërkaq kryeministri Kurti u shpreh gatshëm për t'u takuar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić,
Vučić, kur do që të caktohet takimi i radhës. Ministri i Arsimit ka ripërsëritur vendimin se këtë të shtunë duhet të mbahet procesi mësimor për t'i kompensuar orët gjatë grevave. Por nga Zbashku kanë marrë vendim që këtë të shtunë të mos mbahet procesi mësimor, pasi sipas kreut të Zbashkut Raman Jasharaj duhet të bëhet një marrëveshje veçantë. Kundër vendimit të ministrisë ka dalë edhe Këshilli i Prindërve, të cilët thonë se nuk pranojnë vendime në dëm të fëmijëve të tyre. E Asociacioni i Komunave të Kosovës ka kërkuar që kompensimi orëve të bëhet në ditët e javës e jo në fundjavë. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.